Bota sportive në cirkun e quajtur Formula 1 së shpejti pritet të lanson një djalosh për të selin ka për të dëgjuar me plot kuptimin e fjales më barë toksor, dërsa ne shqiptarët të krenohemi me sukseset e ti. Nuk është i panjohër dhe anonim, por për kundrazi, edhepse me vetëm 13 vjetë për të është shkruar dhe folur mjaft, madje edhe në mediat e shkruara elektronike të vendit dhe atyre ndërkomtare bëhet fjalë për një çun me vetë besim dhe moral të lartë sportiv, i cili thjesht din çka don dhe mbi për çka angazhohet. E quajnë Yasin Ferati dhe është i lindur në Zvicër ku edhe jeton për momentin. Të shkruash dhe të flasish për Yasinin është nder dhe respekt për çdo gazetar sportiv. Vitin arshëm, më 2017, Jasin Ferati do të garon në tri gara prestigjose të cilat janë ndër e shdo sportisti kur është në pyetje ky sport ekstrem dhe shumë i rënd i quajtur Formula 1. Është me priardhje nga debreshni Gosivarit, prej nga rrjedh familja e tij, e cila si edhe shumë shqiptar të tjerë ishte shpërngulur në Zvicër, moti dikur për një jetë më të mirë. Në vitin 2017 Jasir Feratin e presin një mori garash, ku shpresojmë se do të vijë në pyetje talenti i tij i rradh, të cilin të parët e kanë vërejtur familjarët e ti vetëm në Zvicër. Jasini do të prezentohet në 30 gara në kuadrë të kampionati Zvicëran, ku është pa konkurencë në kategorinë e juniorëve. Po këtë vit në kuadrë të Euro Challenge Rotax Junior, me skuadrën Bor e njohur si Dan Holland, Jasini tashmë gëzon epitetin e garuesit më të suksesshëm ndërkombëtar në Formulën 1. Ndërkësh, po Federata Ndërkomtare e Automobilizmit, shvija në Zvisër, jasin Theratit i ka besuar titullin e pilotit të vetëm nga ky vend, i cili do të garoj nën ombrelën e këti asociacioni më të lartë, kur është në pyetje Formula 1. Qka të thjemi tjetër për të djalosh me vullnet dhe dëshirë të qelik kur është në pyetje sirë ku i qëvojtur Formula 1, po sasaj se mos haroni këtë emër për të cilin shumë shpejt do të dëgjon bota e Formulës 1 për momentin Jasin Ferati, ndodhet në Britaninë e Madhe, Angli, e cila ka marë këtë shumë nën kompetencat e saj, si talent të radhë dhe sportisht me avenyr të ndryshëm. Me pak fjallë dhe pak reshta është kjo Jasin Ferati, për të cilin do të dëgjojmë vetëm për suksese, ndërsa ekspertët e këti sporti i parashojnë perspektiv ideale. Mërën i me men, i ka vetëm 13 djetë, dhe nuk është dita larkë kur do të shofim në pistat më të njohra të formullës një në botë. Unë e them të i fundit si gazetar dhe me plot përgjësi.